Ka nisur koha të mendojmë për pushimet. Për këtë A2CNN është ndalur në Vlorë. Nga këtu do t'ju tregojmë një rrugë drejt brigjeve më të bukura shqiptare. Dielli na tregon rrugën. A2CNN ka ndaluar në qafën e Llogaras nga do të nisë një rrugë tim drejt brigjeve më të frekuentuara të jugut. Në fakt do të zbulojmë se sa gati janë operatorët turistik për të pritur sezonin e ri dhe të gjithë vizitorët që do të zgjedhin jugun e vendit dhe a do të paguajmë ne më shtrenjt apo më lirë këtë vit. Situata duket gri në qafën e Llogaras, ashtu si kurse ka qenë edhe fillimi, po themi, sezonit turistik në jug të vendit. Megjithatë, ju ftoj ta zbulojmë së bashku. Do të udhtojmë drejt ngjyrave të mrekullueshme të detit të Palasës. Pastaj në fshatrat me banesa karakteristike të Dërmiut, Drimadesit dhe Vunoit. Do të ndalojmë në gjirin e preferuar të Rinis, aty ku gëlon edhe jeta e natës, edhe qetësia e ditës, në Jalë. Megjithatë, ndalesa jon do të jetë në Himar, aty ku e gjejnë veten të rinjt, por edhe familjarët, aty ku ofrojnë mundësit më të shumta të hotelerisë dhe shërbimeve turistike, e nga ku mund të shkohet lehtësisht në të gjitha këto brigje detare. Himara gjithmonë është gati për të pritur miq, edhe në dimër, edhe në pranverë, edhe në verë, edhe në vjeshtë. Në çdo kohë ne jemi gati për të pritur mysafir. Secili fshat ka karakteristikat dhe vlerat e tij. Por jo se unë jam nga Vunoj dhe do më thua që jam lokalist. Po Vunoj ka një histori shekullore. Ndarë këtu janë bukur si një qytet e vogël, mund ta themi. Se është rruga kryesore që kalon me turistë, ka një pamje shumë të bukur që ke dhe detin dhe malin. Neve mirëpresim këdo që do të vi, do gjej mirësjellje, bujari, respekt. È molto molto bello, molto caratteristico queste montagne sono favolose. Është shumë bukur, një natyrë karakteristike këtu në Jalë, mali përallor dhe deti i mrekullueshëm. Është momenti që njerëzit vijnë të shpenzojnë, ndihmojnë dhe ekonominë. Është plazhi i Shqipërisë shumë i bukur, domethënë është një parajsë vërtet, domethënë. Edhe i sugjeroj të gjithë që të vijnë. I morëm të gjitha gjërat me vete dhe erdhëm në Jalë, që është një nga plazhet më të bukura të Shqipërisë. Jalë vjen nga greqishtja. Do të thonë Jali, qelq. Ndaj e ka në Jalë. Do të thonë që është i pastër si qelq. Pse jo të vinë të kalojnë edhe këtë verë në rrezet e diellit, në ajrin e pastër dhe në ujin e detit jon fantastik. E ndon se thirrja është mikpritse nga banorët. Ne do të shëtisim në vëndet më të frekuentuara, për të parë nëse vërtet jemi gati për një sezon të mirë. Himarën e gjejmë të qetë, shëtitoria është thuaj se bosh, aty kalojmë vetëm vendasit dhe prania e një ekipi mediatik, bje në së. Në shëtitorin që mbushet plot në gusht, takojmë edhe kryetarin e bashkisë, që do të na tregoj se si pritet të jetë ky sezon. Pjesa më e madhe e bizneseve po bëhen gati, hotelet po hapen, restorantet, si që ka patë edhe këtu në shëtitore, janë po thuj se gati, por jo vetëm në qytetin e Himarës, por duke filluar që nga plazhi i Palasës e dhe përfunduar deri në Kakome, po thuj se gjithë biznesi që meret me turizmit, po përgatitet dhe është gati për të pritur turistët. Ajo që ne po mundohemi së bashku me Ministrinë e Turizmit është që çështja e menaxhimit të plazheve të jetë pak më ndryshe këtë vit, duke respektuar distancat dhe duke respektuar gjithë protokollet që ka vendosur Ministria e Shëndetësisë për çështjen e pandemisë.
A do të paguaj më shtrejnë në Shqipëria, apo do të paguaj më lirë? Duke marrë në konsiderat që ju njini bizneset, keni një lidhjet veçant edhe me banorët e Himarës, mendoni se do të shpenzoj më shumë në jug këtë vit, apo do të shpenzoj më pak? Tani që flasim, çmime nuk ka ndryshuar, dhe edhe ato mbyllja e kontratave që është bërë për muajin, për 15 ditën e dytë të qershorit, por edhe për gjithë gushtin, është bërë me çmimet e vjetshme. Do ketë ndoshta tentativa te këtu, por ata do të dështojnë sepse vetë turistët që do të vinë do të jenë vendas dhe ata e dinë shumë mirë dhe nuk mund t'ja hedhësh qytetarëve vendas për çështjen e ç'a ofron Himara, çfarë mundësish ka dhe ti ta shesësh atë për një gjë shumë të shtrenjtë. Barët dhe restorantet përgjatë shëtitores janë hapur, por edhe aty tavolinat janë bosh, çka në kupton se investitorët nuk e kanë nisur mbar këtë sezon dhe nuk do ta kenë as pak të thjesht. Siç e shikoni sot, Himara është e qetë, se janë vetëm vendasit, keni një gjë parasysh që edhe kufiri me vendet e tjera është i mbyllur, shumë qytetarë tanë ndodhen jashtë, mos them që 2/3 e popullsisë ndodhen jashtë, dhe ata një pjesë vinë tani për të rregulluar edhe lokalet e tyre, për të rregulluar edhe hotelet dhe dhomat, dhe gjithë synimi është për të mbijetuar dhe për të mbajtur çdo shpenzim që është bërë për të mbajtur gjallë biznesin. Dimërit jemi në Greqi, pas fundit të dhjetorit që mbyllim restorantin, edhe vim në fillim të prillit. A erdhëm me vonesë, kufijt ishin mbyllur, kemi ardhur në 20 maj, edhe tash jemi gati, po njerëz për momentin nuk ka. Në Himar është e sigurt kjo, investimet bëshin përpara se të nisë sezoni. Do të thotë që çdo investim që është bër me një kosto e cila është përballuar nga e ardhura e vitit kaluar ose edhe rezervat që mund të kenë. Ndërkohë që protokolli i cili tashmë ka dalë, më duket, nga Ministria e Turizmit, kërkon kushte të reja, të cilat jo të gjithë janë të njohur, jo nuk them mund t'i përmbushin apo jo, sepse jemi detyruar t'i përmbushim për shkak të nevojës për të pasur turistë dhe për të pasur jo vetëm turistë, por për të pasur siguri e turistëve që të vinë në subjektet tona të Himarës. Ne jemi bërë pothuajse jemi gati, tashi presim njerëzit. Në aspektin e rezervimeve ne jemi jo mirë. Nuk diskutohet kjo, është një humbje. Sidomos për ata që kanë kryer investime për hapjen e dhomave të reja ose hoteleve të reja, ata do ta ndjenë më shumë. Edhe s'duket premtuese, me thënë drejtën, sipas atyre që shohim për ditë, por edhe sipas rezervimeve apo kërkesave për rezervimin e sezonit, nuk duket premtues. Shqiptarët vinë gjithmonë me vonesë, nuk ka prenotime tek tuk, po jo në përgjithësi nuk ka prenotime nga shqiptarët në këto momente. Nuk planifikojnë më herët? Jo, edhe të huajt, këtu shikojmë ndryshimin, jo të huajt një vit para, si e arrin këto dhe bëjnë këto prenotime një vit para, i kemi zili për këto gjëra. Unë jam në kontakt me shumicën e subjekteve cilët kryejnë shërbimin e hotelerisë apo dhe turizmit dhe përgjithësi, dhe ka shumë anullime. E vërteta është që ka shumë anullime, dhe ndërkohë që Himara fillon të prej muajit mars të priste turist, dhe në kushtet e pandemisë është e sigurt që të gjitha ato prenotimet, rezervimet, qoftë edhe ato ditoret që vinë last minute, do më thënë që vinë, edhe ato janë të kancelura tashmë. Jemi shumë brapa edhe nuk e dim si do vijoj, çfarë do bëhet, do vinë turistë të huaj, vendas nuk diskutoj që do vinë. Koriku dhe gushti gjithmonë kanë qenë muajt e preferuar për turistat vendas, kështu që prapë do na preferojnë, po për të huajt nuk dim akoma. Edhe të gjitha prenotimet që ishin bërë që nga viti kaluar edhe deri në mars, në fillim të marsit, po thuaj se të gjitha janë kanceluar. Ato vit bregdetare që ka qënë gjithë një plajë publik, i gjejmë thuaj se bosh, por deri në Potam, pushuesit janë të pakt. Thuaj se në të gjitha të vit bregdetare që ne i njohim si Himar, numërojnë me gishtat e dorës ata që kanë hapur çadrat e tyre për të shijuar diellin dhe detin.
këtu nuk do të gjejmë asnjë çadër apo shezlon të hapur. Privatët nuk lejohen ende të ofrojnë shërbim, as për ata që më herët kanë zgjedhur ndonjë fundjavë në jug. Ndaj nëse nuk keni çadër me vete, e bashkë me të edhe peshqirët apo karrige të pushimit, vështirë të shijoni pushime një lloj si vitin e shkuar. Por kjo situatë nuk është vetëm në Himar, sepse pas zonës më të frekuentuar në ver, ne do të zbresim në Jal, në një nga zonat më të shtrenjta të jugut. Edhe aty nuk do të gjejmë çadra dhe shezlon. Por ndërsa në Himar operatorët turistik kishin hapur dyert, në Jal situata është më e trisht. Thuaj se të gjithë operatorët ishin ende duke kryer punime, asnjë prej tyre nuk dëshironte të fliste për kushtet të tilla të turizmit. Në Jal takojmë një zotëri që po shijonte këtë pamje, thuaj se me keqardhje. Ishte Alqi Andoni, kryeplaku i fshatit Vuno, që ndërsa shijonte ujin e qelq të detit të Jalës, na tregon se kjo situatë që ka kapur vendin nuk është as pak e thjeshtë. Parashin një gjë që këtu i ku 15 gushtje s'kam, as një se s'vjen më njëri, njërës do vjenë punë, kështu që 15 gushtje e mbili historinë këtu. Do mbeten sa gjera të vogla deri nga fundi gushti, një shtatori këtu s'ka asgjë. Atëri për di muaj këto subjekte që janë këtu, do të mundohin të kryojnë të ardhë dhe tira. Si do të sigurojnë për di muaj? Sigurojnë do sa i ka investuar për shumë. Ka investuar për kafene, ka investuar për hotelin, ka investuar për gjitha, për kariket njëtë. Si do i marë? Atëri ku është fitimin ti? Do me thënë ki, si mbas logikës nime, për këtë vit, fitime do jenë të kufizuar. Duhet të ishin gati çadrat që gjenden në gura apo shezllonet që i shohin pas jush të vendosur mbi njëri tjetrin. Ndërsa intervistën jemi duke e zhvilluar në një bar buz detit që ende nuk është hapur. Ne do të tregojmë me imazhe edhe bregun ku nuk mungojnë fuqi, varka të lëna pa ndonjë rregull të caktuar. Mua nuk më duket gati Jala për të pritur turistët. Si ju duket juve? I qershori duhet ishte, si thuaç, në pikë optimale, jo në ato më të mrekullueshme, po të paktën duhet kishte minimale të shërbimit. Në fakt si është situata? Në fakt jo, kjo nuk është, jo e shikon vetë, kjo nuk është situatë. Lokalet janë pjesërisht të mbyllura, pjesërisht punojnë çfarë munden, do më thënë është një situatë që akoma nuk i përgjigjet kërkesave që ka publiku dhe kërkesave që kanë dhe qytetarë të ndryshme tuaj, se këtu frekuentojnë nga shumë tuaj që vinë po ngujnë një shërbim në nevojshëm për kohën. Natyrisht nuk është piku, është fillimi. Dhe ke fillimi, duhet të ketë fillimi mbarë, si të tani. Gjysma. Gjeven tani, ke fillimi që shikoni ju. Në qovë se caktohet një zonë, apo presa e rërës që do jetë për publikun, duhet jetë e përcaktuar mirë. Dhe duhet të jetë në raport që të shërbej publikut. Se kemi për jo të gjithë njërës që kanë mundësin, që të vijë të marrë një nga këto qadrat, të paguaj 10.000 lek, apo 15.000 lek, apo 5.000 lek, i kanë njërës që nuk i kanë këto mundësi. Dhe i do marrë një qadrë të ti, do bëjë me familje, nuk i merë do të, se s'ka para, s'ka të ardhurë. Ashtu, se ka që janë të ardhurë, duhet të shkojnë vetën si shtë ekonomia. Atere, Bashkia e Shadut do ta ketë një çikë më të gjerë zonën për shërbimin publik, do të thënë që ketë njerëz të ketë hapësirë, se u për momentin mendoj që është nuk është hapësira, është e pamjaftueshme. Do të jetë më shtrenjtë apo më lirë? Unë nëse vi në po themi në fund qershorit apo në korrik, do të jetë më shtrenjtë apo më lirë se vitin e shkuar? Tani unë... Qëfar thonë banorët? Unë mendoj se do jenë një qëmë të shërnë. Ju mendoni se... Ne, do jenë më shërnë për pakën për situ për krisën që po kalën në nëni. Sepse janë dy muaj të umëra. Janë dy muaj të umëra, ki parasysh që koronavirusi ka kryua probleme, se do t'jemi shkë realistë. Ashtë. Edhe kjo palë ka të drejtë që ka ep shtëpit me ato se ka investuar, ka punuar një vitë të tërë dhe pretë dhe ajo të marrë diçka për të vërë në vënd ato që ka prishur, po problemi është të dhe aji klienti ka prapë të drejtë. Në vijën bregdetare gjeje pa rregullsi, por një det të mrekullueshëm dhe turist që kishin zgjedhur të shijonin Jalën në këtë qetësi.
kemi rreth një javë që kemi ardhur, kemi marrë ca pushime nga puna, duke shfrytzuar edhe kohën pas karantinës më një herë që nuk ka filluar puna tamam. Edhe kemi ardhur në Himar, edhe lëvizim nëpër plazhe të ndryshme. Koha ka qenë jo shumë e mirë me vranësira, po plazhi është i boshatisur për njerëzit që duan të shijojnë plazhin bosh, që të si privat është koha më perfekte. Nuk e gjetur çadra, besoj përgjatë gjithë jugut, ashtu sikur se nuk gjetëm edhe ne çadrat vendosura. Ke marr çadër vetë? Po, ne kemi marr çadrën tonë, kemi marr vend për të marr ujë edhe kështu, ushqime edhe dalim vetë. Është shumë mirë. Është si më përpara, domethënë ku nuk kishte pushtuar plazhi nga çadrat, nga shezlonat, dhe shumë këndshëm. Kemi një shtëpi në Vlorë, vim të bëjmë pushime ditore. Është shumë bukur, një natyrë karakteristike këtu në Jal. Mali perallor dhe deti mrekullueshëm. Questo caratteristico, queste montagne sono favolose. Il mare qui è stupendo. Po edhe çadrën e kemi marrë me vete. Kemi çadër të veçantë, duket. Po, kemi ardhur këtu të organizuar, pasi e dinim që në këtë moment nuk është plazh i organizuar nga operatorët. Kështu që i morëm të gjitha gjërat me vete dhe erdhëm në Jal, që është një nga plazhet më të bukura të Shqipërisë dhe që ua këshilloj të gjithëve. Kur nuk janë turistët, jetohet një karakteristike veçante plazhit, por edhe kur vinë turistët në pikun e plazhit, ndihet gjallëri dhe mbushet me jetë plazhi. Shqipëria prandaj është e bukur, se jeton të dyja këto eksperienca. Jali vjen nga greqishtja. Do të thonë jali qelq. Ndaj e ka emrin jal. Do të thonë që është i pastër si qelq. Po vunoj ka një histori shekullore, dhe historia vunoj të shkall. Biseda me Andonin në shtyn të vjoj mund timin, po jo më drejt gjiri tjetër bregdetar, a i na josh me përshkrimi që i bën banesave karakteristike të fshatit Vuno. Ashtu si kurse Himara edhe Vunoi është një fshat i jugut i cili në fakt shtrihet për ball detit, por shtëpite të cilit ekzistojnë në një taratë shkëmbore krejtësisht të veçanta. Dy CNN do të rrugtoj pikrishtu për të sjellë mendimet e atyre që realisht mirë presin vizitor të huaj, por tashmë vizitor shqiptar që do të zgjedhin bregdetin e Vunoit për të kaluar pushimet e tyre. Na ndiqni. Ndaj edhe në udhtimin ton, ndalemi tek kafeja e famshme e Vunoit, nga ku pamja është e mrekullueshme. Kafeja që shijon aty ofron nga një anë detin e nga ana tjetër malin. Djemt dhe vajzat nga gjithë vendi kalojnë dhe kanë si një pikë shumë të bukur që ndalojnë dhe u pëlqejnë. Edhe na njofin, thuaj se i kam rrit vetë dhe djemë se gocat e Tiranës. Edhe më njofin, se kam vite që punoj këtu, mundohem të përpiqem me ato gjëra që kam, u bëj ato petullat në qëfëse këtë gjuar ti, e gjëra shpije, me gatim shpije. Si mendoni që do jetë kjo sezon? A do jetë një sezon? Unë mendoj që do jetë sezon i mirë, se djemë dhe gocat shqiptare që njofin të vënd, do vinë dhe do na kërkojnë. Si nga dërmiu, që rinë në dërmi edhe vinë, duan ta në darkën këtu, se në darkë tu janë bukur si një qytet e vogël, mund ta themi. Se është rruga kryesore që kalon me turistë, ka një pamje shumë të bukur, që ke dhe detin dhe malin, dhe u pëlqen si vend, dhe qetësi. Të joshur nga përshkrimet e banorëve që gjejmë në balkonin e Vunoit, ngjitemi edhe drejt fshatit, ku banesat duken vërtet të bukura e të ndërtuara me një arkitekturë që rrallë e gjen në zonat bregdetare. Disa shtëpi të Vunoit i përshkruan në mënyrë të jashtëzakonshme edhe Eduard Lir, një udhëtar poet e piktor, që u mahnit nga kompleksi i shtëpive të Vunoit, veçanërisht ato të familjes Kasneci. Pa haruar misionin ton, i drejtohemi plazhit. Dalesa tjetër është në Drimadhes, apo në dërmiun e ndërtuar kohët e fundit, e ku prisnim të shihnim një plazh me rër. Akuzat e fundit, ku via bregdetare me gurë kishte shndërruar plazhin, nuk dukej e vërtet. Dërmiu ishte ende me gurë, por ende jo gati për të pritur turistët. As aty nuk gjeje çadra, e si kudo, operatorët thonë se po prisnin lejen,
pasi kishin aplikuar prej më shumë se 10 ditësh në I Albania, asnjë përgjigje nga qeveria e asnjë çadër për turistët. Gurët e mdhenj thuajse ishin zhvendosur në mënyrë që çadrat të qëndronin drejt, por ashtu sikur se në Jale dhe këtu, çadrat I gjeje buz lokaleve që ishin ende bosh. E megjithatë, drejmadhës duke I më I frekuentuar se Jala, operatorët tregonin se këto dy fundjava ka pasur disa turistë, por rezervimet mbeten ende të pakta. Duke krahasuar me vitet e mëparshme, që fillonte që në maj, e duke filluar në qershor që kishim rezervimet e huaja që vinin, edhe ishte hoteli I mbushur dhe kishte një pamje tjetër. Si sot. Sot është normalisht, nëse ju do ta shikoni në videot tuaja, është pothuajse bosh. Po punohet vetëm me fundjavat dhe fundjavat janë në pritshmëri shumë të vogla, duke filluar domethënë nga 5 dhoma, 10 dhoma. Edhe restorantet janë pothuajse konsumi flasim 10% duke krahasuar me videot e tjera që kanë qenë normalisht një dyndje për trimadhasin e ndërmjet. Rezervimet kanë vazhduar tani, po kanë vazhduar janë të pakta, nuk janë në të pritshmërinë që neve presim, domethënë që të jetë sezoni, sepse normalisht as tuaj nuk e din që do hapen kufit, do vinë, s'do vinë. Kurse nga Kosova kanë filluar pak rezervime. Cilët janë klientët e parë? Nga vinë klientët e parë që kanë rezervuar? Prenotimi I parë është 20 qershor, 26 qershor nga Kosova. Që janë rezervimet që janë bërë në booking, klasim do të thonë, edhe në website-et tonë. Kurse rezervimet e tjera pastaj bëhen nga mezi javës, marrin klientët nga Tirana, telefonojnë për dhomat fundjavë. Është një rezervim I shkurtër, dhe janë me një natë ose për dy netë, nuk janë rezervime që janë afatgjatë që është variojnë si që kanë qërë më për para nga 7 net e deri në 15 net. Duke e sistemuar situata tek pjesa e restorantit, tek pjesa hotelerisë, por jo në pjesën e plajët, qëfar ndodhë? Tani ne kemi aplikuar dhe Albania, prej 7 ditës, që nga në dita e parë që u hapti, unë isha vetëm e shikoja deri të sa do hapesh, dhe nga momenti që u hapë, kam bërë aplikimin. Pra aplikimin në të ndërgjën I tani kanë kaluar 7 ditë, ndërko afati I këthimit përgjigjës të Albania, si që fol, ishte për 5 ditë. Ndërkohë ne s'kemi akoma I përgjigje, jemi akoma në shqyrtim. E normalisht kjo ndikon sepse gjithë klientët që marrin telefon që duan të rezervojnë, gjëja e parë është që pyesin plazhi, ka shazdone apo s'ka shazdone. Sepse normalisht po të shohim dhe pamjet, plazhi është shkretë të tjerë, pa as dhe I shazdon, pa as dhe I çadër. Shumica e njerëzve nuk preferojnë të marrin çadër me vete apo të marrin peshqira me vete, ndërkohë që janë mësuar në këto hotel që I kanë të gjitha dashme. Tani përveç kësaj që Albania nuk ka kthyer përgjigje, ne kemi edhe një afat tjetër që është afati I bashkisë, që duhet të thurim kontratë me bashkinë, duhet na dali fatura e pagesës, gjë që kjo që duhet paguar që në fillim, që edhe ky është një problem për ne, sepse normalisht ne s'kemi as edhe një të ardhur momentalisht për të flasim realitetin, edhe normalisht që do na dalë një faturë bashkie, që normalisht duhet jemi detyruar të paguajmë faturën, pastaj do na japin lejen e plazhit. Normalisht është një dëm shumë I madh. Flasim sepse të gjithë klientët që marrin telefon e rezervojnë, pyetja e parë është, a ka shazonet e plazhit? Në vërtetë është që vim për detin. Normalisht. ADCNN ka ndaluar në palas aty ku përveç diellit të mrekullueshëm që gjejmë dhe kohës fantastike, gjejmë edhe ngjyrat e mrekullueshme të detit jon. Në fakt ajo që ka na bërë përshtypje përgjatë vijës bregdetare deri në Himar, ishte fakti që çadrat ende nuk ishin gati. Ky është I vetmi vend ku mirëpritet turisti me çadrat edhe me hapësirat ku mund të gjej gjithçka, nisur që nga llogaraja ku mund të nisin fluturimet me parashut e deri tek shijimi I detit dhe plazhit në palas. Pikë së pari, kjo është nuk është vetëm vendi uljes son, është një pikë sportive, një pikë unike në llojin e vet, ku ne përveç fluturimeve nga llogaraja ofrojmë edhe aktivitete të tjera, siç janë gjithë ato aktivitetet që janë reklamuar këtu mbrapa. Gjithë aktivitetet që të rriqen me skaf, kanoe, zhytje,
Dhe kjo është kthyer në një qendër sportive që ofron gjithë të shërbimet e aktiviteteve për gjithë pushuesit, por përveç kësaj edhe një plazh fantastik siç është këtu, edhe shërbimet e tjera të ushqimit dhe të pijeve. Ne për vitesh kemi ardhur në Llogara dhe gjithmonë na është dashur ka lindur nevoja që ne të kemi një pikë me infrastrukturë. Më pas kur filluan edhe fluturimet dyshe, duhej patjetër një shërbim më i mirë për turistët, sepse nuk janë pak, po janë më mirë turistë që fluturojnë çdo vit me stafin tonë nga Llogaraja. Dhe kemi arritur sot këtu në Sky Sport Center, që është më vërtet një vend fantastik. Besoj që ka lindur edhe si ide e po themi turistëve apo nevojës që ata kanë dashur për të çjuar jo vetëm detin. Sigurisht, për gjithë aktivitetet, sepse ne dimë gjithë që jugu të pak të nderi para pak kohësh ka vuetur për aktivitete, edhe kjo e pasuron shumë të gjithë rivjerën, sidomos pjesën e Palasës dhe Dërmiut, është një vlerë e shtuar pa dyshim. Pushime edhe sezon të mbarë edhe për juve. Faleminderit dhe juve dhe mirë se të vini. Thank you.